Me një hektar kam fillu, tash momentin posedojmë 8 hektar të mbjellura me aroni, të 20% jetë Kosovë, 80% e kena për eksport. Kosova posedon të ku nafër 100 hektar aroni, longin e kena të ku 25-30 tona kena long shtrydhën që e nxerim për frutave tonë. Unë vitin 95 veç kam emigru në Zvicër, pre 95 dhe rritash ati punojmë, kemi pas fatë edhe ati mas disa vite tash bojnë të kontra më dhvite ti për tepër që kemi edhe një biznes tjetër ati në Zvicër. Tu e po mas nuk të që Kosova ka nevoj për ne dhe me u zhvillu pak ma tepër këtëne, kam shprej interes që dhe unë të vinë Kosovë të e pat kontributin tem që ka mundë për e unës teme. Aronin tu e po si një frut veçant, një frut që është mjaft i dobishme për shëndetin e njerit, në shumë rrethona, që është një antioksidant shumë i fort, isha në Zvicër aty në kontakte, kontakte i parë që përkom pasë me aronin, kom pasë në Zvicër, mandej kam pasë mikun që është marrë me këtë biznes, fakt importin e fidaneve dhe farave, ty diskutu më larkë, ty studiu më larkë, kam pasë që aroninja ishke dishka që ja vlejke me investu. Pikë parë kuptohet, u konë për interesin të e më ponon e tjetë të po që përfitime shëndetësorë për isaj më kanë motivu alam atje për që të arrisë edhe investimin në përplantazhat tjera ku tash për momentin posedojmë 8 hektar të mbjellura me aroni. Hera parë ku ka fillu drejtë me thonë ishka ajo farë motivi jem që për familjarë shoshni sikur gjithë që kom atë pamjen gane eme me 1 hektar kam fillu e tu e po se njerëzit janë shumë të tërsumë dhe ishke nevoja shumë e madhe dhe tani kam fillu e kam bo deri 8 hektar tash. Planifikojmë ala rritë manena, po për momentin pa e pas tregun e sigurt dhe me prit deri sa muna me treg më zhvillu një. Te aronia është diçka ndryshe, nuk është sikur me peme perime tjera ku mranda vitit ka rendiment. Te aronia, sidomos 3-4 vitet e para, rendimenti është zero apo minimal, nuk ka atë shumë. Mas vitit 4 fillon dikun rendimenti në aroni me 20-30%, duna për 10 vite që me mërinë 100% në rendimentin të saj një hektar. Gjithësësi dhe për Kosovën, ajo është qëllimi jam që edhe na me mujtë me shiu këtu në Kosovë diçka të shëndosh, jo vetëm evropiant apo aziatikt. Një pjesë është për Kosovë, po kuptohë sa kemi na kesasi është e tepër për Kosovën. Tuja ndoha diku 20% jetë Kosovë, 80% e kena për eksport. Për momentin shë kemi arrit na këtu në Balkan, jemi në Makedoni, Shqipëri, ma tepër, Malzi, diçka ma pak se sa Shqipëri e Makedoni. Une jetoj në Zvicër, atë jemi ma zgjerum se sa në vendet tjera. Në Gjermani kemi një pikë që në Gjermani e shpërndajmë, po kuptohet ma pak se në Zvicër. Kemi në Finland, Holland që kanë shprej interese, po dërgesë të bëjmë për Kosovës direkte. Une, kur jam drejtun këtë biznes, jam drejtun nga drejtimin që mos t'hinë njërë amatore. Na kemi biznesin tonë ku kemi agronom aktiv, kemi teknolog aktiv, kemi bujqë që e njofin shumë i bujqësin aktiv. Të editu në kërkesat e Zvicrës, e shkallip Zvicra, pa kesh kuptim, unë jam mundu me i afru standarde zvicrane, jo evropiane, të më thonë një shkoll pak ma lartë, se e di se shkallipin ata, se jetoj që 29 vite atje. Produktin tonë e bon ndryshe prej tjerve, se mundu me bo maksimumin edhe me afru atë që Zvicra kërkon. Oshtë mundësia edhe tjetë me u bashkan gjitë me neve, në Kosova, posedon të kuna për 100 hektarë aroni, kuptohet parcelat vogla, ka diku 20-30-50-tari, 2 hektarë njëf edhe njerës tjerë që kanë, po për fatë keq janë metë mbrapa me punt, shpresojmë në bashkëpunim me ta që dhe ata me i përmbush kur të shka e kërkon na, thamë kështu, Evropa ose standardi Zvicran që me bo një farë bashkëpunimi, një farë kooperative që bashkarisht me mujtë me grumbullu dhe për tjerëve. Tani kam themelu edhe arti frutin, e pom që është e nevojshme, tani kena fillu me standardet bioorganik me integrue, me implementu. Jemi veç në bio, ku në pranohet në Evropë dhe në Zvicër. Vitet e para kena fillu me diku me 4-5 punëtorë, të shku të rritë, sot kemi 20 punëtorë në total. Të regullt edhe sezonal kemi 50-100 barë tani koha prej kohës, sidomos e verës kemi një sezon ku bëhet nukja barit në përfidane. Kositin, sikur që po me kena mashineri, unë ka deshme
jenë të investuar në mashineri shkaku I mungesës punëtorëve, po nuk e kemi keq, po ja dalim. Deri tash shakin I po vetëm prej me është gatë financa. Për momentin në prej aronisë shakin mujtë me nëzërë deri tash, kemi long aronie I pasër, I shtrydhëm pa shtesa, vetëm I pasërizum. Kemi kapsula ku përdoret për njerë që nuk mundë me konsumu longën. Për fatë mirë është një përqinë e vogël që kanë kalu kapsula, po kapsula është një produkt që mundet me konsumu ose me umbajt shumë alese longën edhe në për makina, apo fitness, apo kushë njerëzit. Këta një kena po që është nevojshme dhe qajnë, kena kalu edhe në qaj për taronisë. Kemi edhe pluhur industrial ku përdoret për industri çokolade, marmelade, reçela të gjona tjera. Plan kemi me lëzhanu edhe disa produkte, besoj që këtë sezon, në fund sezonës, vjelja bëhet dikur shtator. Mas prodhimit parë mendoj me prumë dhe reçele. Për momentin me këtë rendimet që kemi na I arrim dikur të 40-50 tona tam kështu frut që marrim prej fushave, longin e kena diku 25-30 tona kena long shtrydhën që e nxerrim pi frutave tonë. Aronia për fat mirë në Kosovë ka fillu me unë njoft, kur kam fillu në vitin 2016, kur kam fillu në bjellën e plantajëve të para, nuk pakica ka në ditë, të më thënë jam thëja ndër të parë që kena fillu në Kosovë. 2012 është një shokë jonit, kolegë jonit që ai ka fillu plantajën e parë në Kosovë, tani jam thëja unë ndër ata 2-3 të partë. Në atë kohë kisha shumë problem bile edhe për informata, me nxerrë për aronin si rrjete sociale apo Google, po tash për momentin kemi aq mundësi me thith informacione që janë pa fund edhe shumë njerëz janë fascinuar mas këti produkti. Unë nuk flas tash shka flet shkenca, se flet shkenca kuptohet të flet edhe ma fell për burimin e produktit. Na pi përvojës tonë që kena pas, njerëz që njo ose njerëz që ka konsumuar aronin tonë deri tash, sidomos shtypjen e gjakut ka reaguar shumë mirë që ka stabilizuar. Kena pas njerëz që kanë pas diabet, kujo shkollat larta e ka stabilizuar diabetin, yndyrën gjak, përforcimin e imunitetit. Sigurisht që nive të aronia është një antioksidant shumë I fortë. Përndryshe edhe thrasin mbreti I frutave në përgjithësi në botë, jo vetëm rajon tonin. Si e sa, unë e shoh këtë shumë nevojshme. Na duhet gjithçysh me u bë bashkë edhe mes me leju largimin e trivis, sidomos prej Kosovës. Sigurisht që treguam më herët, unë jam aktiv aty në Zvicër me një kompani tjetër ku njoh shumë shqiptarë që kanë arritë, kanë bërë rritje të mëdha edhe në Zvicër. Kisha me bothire se cilët që në vinë të investojnë se ja vlenë, kuptohet pa humbë interesin e ty në personal, ka përfitime në Kosova, nuk thamë ndoshta standardet e Zvicrës, po këtu ka përfitime, por në nën tjetër, t'ja mundësojmë njëri tjetrit me bashkëpunuar.